Vin nga Dugagjini në Shkodër për të aplikuar për ndihmë ekonomike, teksa përfitojnë jo më shumë se 5.000 lek, ndërsa 2.000 lek paguajnë vetëm për udhëtimin që bëjnë. Mund të jetë edhe ironi fati, por banorët e njësive Shosh, Shal dhe Pult duhet që të vinë tek njësia administrative Rrethina për të aplikuar në skemën e re të ndihmës ekonomike, por parat që i teprojnë nga ajo pagesë që marrin më pas është shumë e pakët. 40% të shumës e shpenzojnë për udhëtimin nga Dugagjini në Shkodër dhe Ana Sjelltas. Pse ke arë sot këtu? Godit dhe leta për ndihmë ekonomike. Pra me marrë asistencën? Po. Dhe sa lek merë? 50.000. Dhe sa vet jeni në shtëpi, sa persona? 6. Burrin e smur? Burrin po e smur, mosha vjetër e smur njështë. Dhe sa lek bën rruga me shkuj me ardhë? Ka 20.000, 10 më ullë, 10 më gjitë. Pra 50 merrni dhe 20 ju shkon rruga? Po. Është e drejtë kjo? Ta di shteti, e di shteti. Këta di kanë avon ato për me marrë dhe me kanë bëk lumit, kanë avon certifikata sot na kanë thonë. A do kishte kanë më mirë me kanë zyra atje, mi të Po rregët? normal, po çamo i bën tash, çamo bën shteti sa janë shumica fiton, janë më shumë kopor se atje në pak. Kjo mënyrë sipas banorëve të njësive administrative të Dugagjinit nuk është as pak e drejtë dhe kërkojnë që zyra të zhvendoset në vendet ku ata jetojnë. Zhenja civile është në Breg Lumit, spitali në Breg Lumit, shkolla e mesme në Breg Lumit, njësia administrative ka kanë në Breg Lumit, tash ne kanë ullë Shkodër për me aplikue, certifikat ati marrin në Breg Lumit, ullë na me 10.000 lek biletën, 10 më ullë, 10 më gjitë, edhe 10 shkojnë në hotel, 30.000 lek, jesin edhe 10.000 lek për të në mojnë. 47.000 lek marrë si familjeve t'i pesti. Nuk jena dhe akord. Kryetarja bashkisë do të me qohë administratorin në Breg Lumit 1 ditë në mujtë ose 2 ditë në mujtë për me aplikue për ndihmë ekonomike. Nështë ta derë se mas një mbojt në thonë më ullë edhe më marrë ndihmë ekonomike Shkodër. Kjo nuk është ishte drejtë. Nuk dihet ende për sa kohë banorët e njësive administrative të Shoshit, Shalës dhe Pultit do të duhet të zbresin në Shkodër, por kërkojnë që sa më shpejt të gjendet një zgjidhje, sepse vetëm për ndihmën ekonomike, njëri nga antarët e familjeve përfituese duhet të vijë minimalisht një herë në 3 muaj.